Në hapsirën magjike të kafshëve, ka lloje të panumërta, të paqëndrueshme, ndër të cilat janë fluturat e bukura. Janë insekte që mblidhen në një rend shumë specifik, siç është e ashtuquajtura lepidopetra. Ky është një term që e ka origjinën nga fjala greke lepis, që do të thotë cop, dhe pteron, që i referohet kraut. Ndërsa krahët e saj janë të veshur me luspa me hije. Duke ju bindur sjelljes së tyre, fluturat mund të jenë ditore ose nate, gjë që gjithashtu ndikon në hijen, sjelljen dhe përshtatjen e tyre me natyrën. Normalisht specjet ditore kanë nuanca gjithnjë më të bukura ndërsa ato të natës duket se mbulohen dhe kalojnë pa u vënë re. Mund të theksohet se fluturat karakterizohen se janë një nga krijesat që pësojnë një transformim spektakolar derisa të arrijnë në gjendjen e tyre të rritur.